Gjatë takimeve me pensionistët në të gjithë qarkun e Korçës, drejtuesi politik Niko Peleshi është ndalur edhe në Devoll për të bërë publike planin e qeverisë shqiptare për rritjen e pensioneve. Ne po flasim për një rritje tjetër që do të jetë e qëndrueshme dhe që do të bëhet publike me planin e rritjes pensioneve brenda nëntorit. Pavarësisht rritjes ekonomike që ka psuar vendi, është ende e nevojshme që të luftohet informaliteti gri, tha Peleshi, pasi një gjë e tillë do të mundësoj një rritje dinjitoze të pensioneve. Pra ato para që një biznes ja fshesh shtetit, janë para tuaja të pensioneve. Nëse do derdheshin në fondin e sigurimeve, do shpërndaheshin si pensione, do të thotë do rriteshin pensione. Si pas Peleshit, biznesi duhet a konsideroj qeverin si një aleat duke e kontribuar në përmjet pagesës e të gjitha detyrimeve për të punësuarit, pasi këto para do të rikthehen sërish në duart e popullit e do të shkojnë për konsum duke rritur edhe mëtej ekonomin. Pra ne jemi e kemi aleat biznesi, dhe biznesi nga ra tjetër duhet a konsideroj qeverin aleat dhe çdo kontribut për qeverin, taksat që paguan, nuk duhet t'i shohë si një gjë që ju ikë nga dora, por duhet t'i shohë si një e mirë për ekonomin, se nga ana tjetër, sa më shëndetshme tjetë ekonomia, aq më mirë është dhe për biznesin. Sa më shumë para të kenë pensionistët, aq më shumë do konsumojnë. Ju ato para që merrni pension për konsum i keni, nuk është se bëni pasuri me pensionin. Gjatë takimit me pensionistët e Devollit, Peleshi ka folur edhe për bonusin e fundvitit për pensionistët, i cili do të jetë më i madh se vitet e kaluara.